futbolli moshave vijon me të njëjtin intensitet aktivitetet e tij. Pavarësisht pushimeve verore, nuk kanë munguar eventet siç është edhe Shkodra Summer Cup 2019, i cili për 11 ditë me radhë zhvilloi disa ndeshje futbolli me pjesëmarrje të disa ekipeve të moshave për kategoritë U11, U13 dhe U15, organizuar nga Shkodra Sport Event në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit. Në përfundim të këtij aktiviteti u zhvillua dhe ceremonia ndarjes së diplomave përkatëse për fituesit sipas kategorive pjesëmarrëse. Jam shumë i kënaqur me aktivitetin, më shumë i kënaqur jam për fëmijët që fëmijët masivizohen në sport, lidhin shoqëni dhe janë gjithmonë të lidhur me aktivitetin. Sa më shumë aktivitete të bëhen, aq më mirë është për fëmijët dhe për të ardhmen e fëmijëve tanë. Normalisht duhet me vlerësu djem të suksesin arritun. Ishte një kupë e cila u zhvillu në qytetin e Shkodrës, falë jetë mirë për Gloris. Normalisht e mirë do të ishte të kishte edhe prezencë më të madhe të skuadrave të tjera që aktiviteti ishte edhe më masiv, por në përgjithësi aktiviteti shkoi zakonisht mirë. Unë jam i kënaqur sepse e rëndësishme është për fëmijët mua këtu me lojë, nuk është e rëndësishme se kush fiton se kush u, për mua janë tan fituese, si skuadra që erdhen prej Shijakut, si skuadra që ishin pjesëmarrëse në aktivitet, për mua janë tan fituese, pavarësisht se na u shpallëm me dy ekipet fituese. Në vend të parë u renditën ekipet U11 Atletik, U13 Rozafa dhe U15 Atletik, të cilët merituan kupat përkatëse. Përveç vlerësimit të futbollistëve të talentuar, ky event shpalli fituese edhe në fushën e gjykimit për arbitrat Arlin Kastrati dhe Giovan Kasneci. Falenderoj Kolegjumin dhe Akademinë e Arbitrave Shkodër për vlerësimin. Me anë të kampionateve mas ligës amatore, ne mësojmë shumë gjëra të reja. Me zhvillohemi në fushën e arbitrimit edhe krijojmë shoqëri të reja me ekipe të reja. Organizatori i këtij eventi të përvitshëm Jetmir Podgorica thotë se organizimi i këtyre aktiviteteve ndihmon në rritjen e këtij masiviteti në këtë sport dhe evidentimin e talenteve të reja. Është edicioni i dytë i kësaj kupe dhe besoj që edhe ne do ta zhvillojmë këtë ditë edhe në vitin e vijim, duke e perfeksionuar të organizimin tonë dhe duke marrë ekipe nga gjithë pjesa e Europës apo edhe më gjerë. Ti pjesa e futbollit ka më shumë masivitet dhe ka ekipe edhe nga jashtë Shkodrës dhe nga gjithë Shqipëria. Ndërsa ka pasur një veçantë në sportin e bilardit që ka marrë pjesë një huj i cili ishte nga Afrika, ishte në Shkodër për turizëm dhe mori pjesë në kupën e zhvillimit të kategorisë së bilardos. Për pjesën e kategorisë së futbollit është zhvilluar 3 ditë, ndërsa në total kupa ka zgjat 11 ditë ku janë bërë sportet e tjera, të sportet janë bërë pra sporti i futbollit, basketbollit, volejbollit, shahut, tenisit, pingpongut, atletikës dhe bilardos. Kjo është ndeshja finale e kupës për pjesën e futbollit. Dhe besoj që jemi kënaqur edhe me pjesëmarrjen e ekipeve.